E ka quajtur Nolan, Dojna Mema ndan momentin pasi solli djalin në jetë. Moderatorja Dojna Mema dhe Vlashen Cata janë bërë prindër për herë të parë. Mema ka sjellë në jetë djalin ditën e sotme, por lajmin e ëmbël e ka bërë me dije vetëm pak minuta më parë. Mirë se erdhe në botën tonë Nolan Cata. 20/8/2022, ka shkruajtur moderatorja krahas videos. Dojna ka ndarë edhe një video ku shihet teksa mban voglushje në krah. Këtë moment të ëmbël, ajo e ka shoqëruar me këngën e Vlashentit që mban titull Copëzat.